Kreu i listës Partia Popullore Zgjedhja e Sigurt në Serbi, Vuk Jeremić, ka thënë se është i rëndësishëm refuzimi i planit franko-gjerman për Kosovën pas zgjedhjeve parlamentare në Serbi. Duke folur për zgjedhjet e 17 vjetorit, Jeremić tha se për Partinë Popullore, nëse rezultati do të jetë i kënaqshëm, nuk varet në radhë të parë nga numri votave të fituara nga lista e tij, por nga fakti nëse pas zgjedhjeve do të ketë rrethana që do të mundsojnë refuzimin e planit franko-gjerman. Sipas tij, ky është ultimatumi më serioz që Serbia është përballur që nga viti 1999. Gabojnë ata që thonë se për këtë Serbia do të sankcionohet, do të vijen vizat apo do të tërhiqen investitorët. A nuk ju thanë se pasojat të ngjashme na presin nëse nuk vendosim sankcione ndaj Rusisë? Unë pretendoja atëherë siç pretendoj tani se asgjë